Vetëm pak dit pas ju morën vesh erdhi ndarja mes tyre. Flamurtari njoftoi zyrtarizimin me Bylbyl Sokolin si trajner të ri të ekipit, por ky i fundit mbajti vetëm 2 stërvitje dhe u largua. Për sportin në radio televizionin Duka Gjini, profa sqaron arsyet e ndarjes së tij me klubin Kuqezi. Unë nuk në realitet nuk kam në shkruar kontratën më njëherë. Mande kur kemi fillu të bashkëpunojmë, kemi pas kuptohet mos përputhje të koncepteve rreth organizimit të përbërjes së parë. Unë kam menduar që aty preket integriteti i trajnerit, gjithsesi integriteti im, ashtu unë si unë mendoj të punoj dhe kjo ka qenë e tërë që ne mos të vazhdojmë bashkëpunimin, apo mos të vazhdoj punën, apo më mirë me thonë, mos në shkruj kontratën. Tjetër gjë nuk ka pas aty, as tendencat mia që të përzina në kompetencat e kryetarit, ose ku e di për çfarë flasin bordi edhe cili bord nuk di. Gjatë ditës së premt, flamurtari doli me një njoftim në të cilin ndër të tjera thuhet. Zotri Sokoli është angazhuar për të qenë shefi i shtabit teknik me gjitha ingerencat që përfshin ky post dhe me duart e lira për lirimin dhe pruarjet e lojtarëve të rinë në klub. Por dëshira e tij që të udhëheq edhe politikën dhe organizimin e brendshëm të tij, si dhe zhagitja në shkrimit të kontratës me klub me parametrat financiare të dagurduara nga të dyja palët, bëri që marrëveshja të ndërpritet. Por si e priti këtë komunikat, profa? U befasova me mënyrën e reagimit. Unë as një klub nuk kom pas tendencët përzinë në ingerencët, as që ka gjasë, as dikush do një trener me u përzinë në ingerencët e kryetarit. Dhe po më befasojnë mënyra e shprehjes, ka qenë çdo gjë në mënyrë miqësore, ka qenë çdo gjë në mënyrë korrekte, në mënyrë kolegiale para së gjithash. Dhe po mendoj që unë e kom patë udhës që më mirë është me ndodhë kjo tash para fillimit se sa gjatë kampionatit. Pavarësisht të gjithave, mendimi i Sokolit për flamurtarin është kë. Unë mendoj që flamurtari do të jetë i suksesshëm sepse ka kohë me përzgjedh trajnerët dhe është klub me traditë dhe është klub që ka organizim të mirë. A do të marrë profa drejtimin e një skuadre e tjetër pas ndarjes me flamurtarin? Kuptohet, është afati i janarit, dhe do të shohim si do të ndodhë. Momentalisht nuk kam asnjë ofertë prej asnjë klubit, ku do të jem dhe si do të jem varet prej ofertave që do të vinë dhe përputhjes së ideve, programeve, qëllimeve, krejtësisht kjo varet prej opinionit të udhëheqësve të klubeve rreth ambicieve që kanë ato klube. Klubi nga kryeqytetari ka bërë të ditur se shumë shpejt do ta zyrtarizojë pasuesin e Bylbyl Sokolit.